zoti Noga. Patjetër, me të dhe jo vetëm me të, por më falë se ta vazhdoj shtjellimi, se po e vazhdoj, po e shtjelloja. Pra, ky është peng i interesave të karteleve, të cilat çuditërisht janë ndërthurur në mënyrë tërësore me interesat familjare të tij, të bizneseve të tij të familjes. Nuk është rasti pengmarrja, është rast unik. Është rast unik. Nga punonjës policisë shtetit merret peng një biznesmen pse rivalizon një antar të familjes kryeministrit dhe çohet në podrumet e një karteli ku trajtohet, kërcënohet me jetën e tij dhe të familjes dhe pastaj pasi premton që nuk do të rivalizoj familjen e kryeministrit, lirohet me kushtin që të mbyll gojen dhe të shndrohet në sklav. Këto s'ndodh kurrë. As në narkoshtetet tjera, siç ishte Venezuela, apo siç është Kolumbia, dhe diku Meksika, apo Ekuadori, që kanë banda të fuqishme dhe kartele të krimit të organizuar, nuk ndodh. Nuk ndodh dhe në këtë kufi. Pra, çfarë do të thotë? Shqiptarët janë tashmë të ndërgjegjësuar. Ky vend ka vetëm një rrugë. Të ecim deri në gjunjëzimin e këtij pushteti, rrëzimin e tij dhe krijimin e një qeverie teknike. Me qeverinë e Edi Ramës, ekonomi dhe zhvillim as ka patur, as do të ketë. A e pati statistikat e fundit që nxjerr Eurostati? 69.7% e shqiptarëve e konsiderojnë luks të hajnë mish peshku apo mish, peshk apo mish. Është luks i tepruar për 69% të shqiptarëve. A e pat ato që sapo e thatë edhe ju, që të ketë një shërbim me emergjence për familjen? Është 50% e shqiptarëve janë të pamundur. Pra, nëse i del një emergjencë familjare, gjysmës shqiptarëve do të zhyten, do marrin borxh o tek individ ose në banka, sepse nuk kanë mundësi të përballojnë emergjencë familjare. Ky është rast unik në Europë. Pra, krahas cilësive, krahas aspektit ekonomik. Po. Është aspekti juridik, është aspekti i sigurisë jetës pronës dhe sigurisë kombëtare. Gysa gazet e kartelet disponojnë çdo të dhënë të shtetasve shqiptarë dhe çdo të dhënë që ndërvepron Shqipëria me NATO. Është e tmerrshme, kjo s'ndodh kurrë në asnjë vend botës, as në vendet e botës tretë. Pra po të hysh sot dhe të analizosh, çdo qytetar i këtij vendi ka 1001 arsye për të ngritur. Edi Rama vetëm për të qeverisur nuk ka qeverisur. Por tashmë që janë hapur petet e lakrorit të krimit, korrupsionit dhe drogës, po e përsëris prap, sot nuk guxon as avokatët e tij më të mëdhej, nuk guxojnë dot ta mbrojnë. Vini re ju në për panelet mediatike, ku dalin mercenar të qeverisë, paguhen nga taksa qytetare për të sulmuar opozitën se nuk guxojnë ta mbrojnë dot këtë. Kjo gjendje do të marrë fund dhe vetëm kjo merr fund vetëm nëpërmjet vullnetit qytetarëve shqiptar. Shqiptarët janë ngritur në këmbë, i kanë futur ethet Edi Ramës dhe narkoregjimit të tij, por është rradha të japim një goditje finale, pra të japim dërmën këtij regjimi dhe Shqipëria të kthehet në normalitet. Edi Rama po vërtetohet çdo ditë, sidomos tani që Shqipërinë e ka futur në një qerthull të rëndë destabiliteti. Shqipëria duhet të rikthehet stabilitetit. Destabilizuesi me çdo kusht dhe me çdo çmim duhet të ikë, të lirojë rrugë, të lirojë rrugë një zgjidhje politike e cila do të normalizojë, stabilizojë Shqipërinë dhe shqiptarët dhe do të kthejë besimin në rrugtimin e Shqipërisë dhe të Europës, dhe ky besim duhet të rikthehet vetëm nëpërmjet votës. Pra, zgjidhja politike është një qeveri teknike e cila të garantojë vetëm votën e lirë dhe pastaj shqiptarët votojnë për të zgjedhur ato që do t'i qeverisë, ato që do t'i përfaqësojë dhe ato që do t'i drejtojnë në rrugtimin evropian.
Zoti Në Roka, këtë rrugë tonë nuk ka ndalim dhe nuk ka ndryshim. Edhe disha të fundit pasi e di që keni angazhimet e pasdites me partinë. Në fakt